BAUMARKET vjen me showroomin e saj më të ri në Gostim, duke ofruar për klientin e saj një shumëllojshmëri zgjedhjesh për produktet nga brendet më të njohura botërore. BAUMARKET u themelua në vitin 1994 dhe me njëherë vendosi standarde të larta në tregun shqiptar të shpërndarjes profesionale të veglave të punës, duke mbuluar të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë dhe duke ofruar gamën më të gjerë për çdo proces në industri apo shtëpi. Sot kam kënaqësin që në rjetin e markatave gjermane profesionale I shtojmë pikën e 35 në Gostim. I urojmë gazit shumë sukses bashkë me familjarët e tij. Këtu do të gjeni markat dhe shërbimin më të mirë. Siç e tham, pak më larg, këtu do të gjeni shumë produkte, shumë gjëra për nevojat familjare, për nevojat e gjithë zonës. BAUMARKET është një trend tashmë, siç e tham që ofron shumë për zonën, markat më të mira, shërbimi më të mirë. Falenderojmë të gjithë pjesëmarrësit, të cilët na vlerësojnë, na respektojnë dhe na indinjojnë që këtë respekt ta kthejmë në shërbim më profesional, të impenjohemi akoma më shumë për t'u përgjigjur kërkesave dhe nevojave të tyre. Edhe njerë, faleminderit sepse pa ju, pa ndihmën tuaj, pa kontributin e gjithë secilit, ne nuk do mundeshim të bënim këtë zhvillim, këtë hapje dhe duke theksuar në mënyrë të veçantë kompaninë Kraft, leadershipin e saj, zonja Artan Beqiri, që është një ideator dhe një vizionar I pashembull, me një staf të mrekullueshëm, staf I BAUMARKET. Tani presim shiritin, të gjithë jeni të mirëpritur të bëjmë një vizitë sipas dëshirës. Dhe një herë faleminderit. Faleminderit. BAUMARKET revolucionarizoi mënyrën e shitjes së veglave të punës në Shqipëri, I shoqëruar me një shërbim profesional. Ky koncept I shitjes mundësoi realizimin e një ndryshimi domethënës për klientët dhe komunitetin. BAUMARKET vjen me showroomin e saj më të ri në Gostim. BAUMARKET është një nga dyqanet ose një nga modelet më të mira sot për sot në Shqipëri, duke ofruar marka më prestigjioze, produktet më cilësore në vend, që një janë në mbar Europën, dhe duke parë trendin e momentit që të gjithë njerëzit kërkojnë diçka më të mirë për vete, për familjen, për çdo gjë që ata kanë nevojë, BAUMARKET I përgjigjet. Me shumë artikuj pa fund, pra është një risi, është një diçka ere që çdo kush gjen atë që do. Kjo është. Prandaj BAUMARKET është sot prezent këtu. Është një gamë plot produktesh që janë në ofertë, padyshim, por ne zbatojmë dhe kemi një formulë që her pas here çdo muaj kemi oferta të shumëllojshme. Sipas sezonit që kemi. Faleminderit. BAUMARKET është distributori shumë brandeve botërore, të cilat konsiderohen lider në fush veprimin e tyre, me një shumë llojshmëri produktesh profesionale, duke ofruar një garanci 5 vjeçare për të gjitha makinerit dhe veglat elektrike, tashmë edhe në Gostim me showroomin më të ri. U zhvillua një takim ndërmjet Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe Bashkisë së Belshit në kuadër të marrëveshjes së firmosur disa muaj më parë. Përfaqësues të Universitetit Bujqësor të Tiranës, së bashku me specialistët e zyrës bujqësore të Bashkisë Belsh, zhvilluan një takim teknik në kuadër të marrëveshjes së firmosur. Në këtë takim nuk mungoi as agronomi I mirënjohur I zonës, profesor Shefqet Hysa dhe profesor Feta Elezi, president I Shoqatës Gjenetike dhe njëkohësisht I shpallur qytetar nderi nga Bashkia Belsh, nën kryetari Bashkisë Zoti Marglem Bali, I cili u shpreh se ky takim do të konkretizoj punën e mëtejshme ndërmjet bashkisë dhe UBT-s. Bashkia Belsh ka lidhur një marrëveshje bashkëpunimi me Universitetin Bujqësor të Tiranës, ku synon që të marrë eksperjenca apo asistencë teknike nga specialistët e këtij universiteti për hartimin e projekteve bujqësore, që të cilat janë të dobishme për fermerët e Bashkisë Belsh. Sot u zhvillua takimi I dytë në kuadër të kësaj marrëveshje ku ne si bashki shpalosim disa ide për disa projekte konkrete
të cilat specialistët e Universitetit Bujqësor të Tiranës do na ndihmojnë, siç e thash, me asistencën teknike për hartimin e këtyre projekteve. Më tej zëvendës rektori i UBT-s u shpreh mjaft optimist për mbajtjen e këtij takimi dhe konkretizimin e punëve të mëdhenjshme për t'i ardhur në ndihmë sa më shumë komunitetit dhe fermerit në veçanti. Përshëndetje njerëz, pari është kënaqësi për mua si profesor në Universitetin Bujqësor të jem sërish në bashkinë tuaj. Ky takim i sotëm është në vazhdim e marrëveshjes që ka Universiteti Bujqësor i Tiranës me bashkinë Belsh, kur ne kemi dizenjuar fushat cilat ne do të bashkëpunojmë së bashku dhe do të jemi komplementar të një tjetrit. Dhe ky takim i sotëm është një takim teknik ku kam diskutuar me specialistët e fushës të bashkisë Belsh lidhje me propozimet konkrete për të inisjuar bashkëpunimet e para, të cilat besojnë që do të japin një kontribut edhe do të lënë gjurmë pozitive në zhvillimin e bujqësisë në bashkinë Belsh.